Alion s'kan me këta. Kush kan? Serbt. Serb me xhamin. Me xhamia. Po kanë Alion se xhamia se ka rreziku Serbin kur. Ata s'kan menu serb që na krym fakultetet këto shkolla të larta. Vesh më na po mulla si hoqë. Ata ka që Udba, e ka që më tërshqi me gjithë venin, për imi shpëngur dy katune, Radac edhe në Vësin. Qabja jo në vori Skënderbeu të në lesh. A ju konë qabja në i herë? Jo, as baba s'ka kenë. Se? Se i ka fonë 5 vaktet, e s'ka kenë se kur e pyti hoqëja i snikit ta që s'ka shku, a s'ka dasht. O pëse s'ka dasht? Se s'është e juna. Se s'është e juna? Se e juna, qabja juna vori Skënderbeu të në lesh. Dhe me thonë qabja jonë? Eshtë po, kusht dojnë, është në lesh. Vori Skënderbeu. Është qabe. Skënderbeu është figura ma unikë, ma unifikuese e shqiptarve. Skënderbeu. Skënderbeu. A është heroj kombëtar. Po Skënderbeu nuk ka fe, as ka kur gjo. A që se të dënë Skënderbeu, që s'pe dojnë ta, atë pse me dashtë të dënë. Që Hazreti Muhamedi është... A është tjetë, a është arab, ato e respektojnë edhe fejnë të tynë, e respektojnë islamizmin, po, po jo në trojët tona që është ja ka njështë. Mësë me respektu, bë, këtë Skënderbeu, nuk e dojnë nona Terezen, si dojnë, se dojnë këtë herojt tonë, si dojnë beteja tona, po tonë jo kanë luftu atë asë është të vërdetë. Një gjami është djekë, veshën Mitrovicë, si ka djekë gjamiat. Serbi e kanë pshelë qimnozin, që o këtu sami froshi, gjamia për fundi, e shku kanë mojë taravite këtë, s'ka ngu s'ku shesë, rrë gjithë ditët me qëtë notën gjami. A shkollën në kanë pshelë. Do tëtë, Alion s'kanë me këta. Kush kanë? Serbt. Serbt me gjamia? Me gjamia. Po kanë Alion se gjamia se ka rreziku Serbin kur. Ne më mujtë në mojë natë e ditë në gjamia. Serbi. Veç mësë në shkollë jo? Ka, ka, në shkollë jo dhe, shkollë tonë. Se shkolla rëzikon Serbi. Jo gjamia? Jo gjamia. Jo, se ka rëziku kur. Qëfar aliancë mundet më konë kjo mes shkollës, mes gjamies edhe Serbijes? Ato, ne kemi zbulu top sekret, da qi që gje kanë shumë, edhe thot edhe sa gjamia mi ndërtu, ku i mi adhonë parot, ku mi ndërtu. Cila kategori... Da qi që tëtë kështë? Da qi që tëtë, cilë kush i merë parot, cila kategori sociale i merë parot. Ku me ndërtu? Te biblioteka, te semaforet, te fakulteti, në krysë rrugve, te hymë të qytetit, ndolë të qytetit. Aja thotë aty në top sekret, është, bile kom këtu e kom, telefon e kom. A më nëshë... Aja thotë, po të ku me zjetë ashtë ato, kush do në gjenë, e kem gjenë kretë, kjo odhas, po dolë. Se o zbuluaj top sekreti. Po, po ta shoj libra në rëgove. E pse aje, po, hajt pse aje. Po pse shkolla, shkolla do të të t'i hapë sytë. E le është edhe në kongë, shkolla i ka hapë katër sy. Katër sy në i bo një shkolla, me zemër butë e me në të hola. Oshtë populore kjo është. Se për para ta kanë pasje mulla, prej mulla, mulla më bo. Ata është fakulteti. Ata s'kanë menu sërbë që na krymë fakultetet këtë shkolla të larta. Vesh më na po mulla, si hoqë. Po e këtha dhe ma herët gjdo shtëpi, ka ka një thi? Po dikun ma i bo, dikun ma i zi. Ishtë do ma halë e ka ka i budal, dikun ma shpesh, dikun ma rralë. Zdo ka të në ka ka jamak, dikun ma i vogël, dikun ma i ma... dikun ma shumë e dikun ma pak. Po, kjo është populore, këto e thejshin, adin se nuk janë të gjithë njësaj, adin, së mund është bëdhon një fesë, këtë është i keshë, po mund është bëdhon si individ. Në asë përhë gjallonë, së ta, ka qenë më latë zekë bërdynaj. Këtë e ka që Udba, e ka që më tërshqi me gjithë venin, për imi shpëngur dy katune, Radac edhe në Vësin. Edhe shkonat, s'ka posë qare, të zëtët e shtepive, tri katune. Edhe ata i thonë, si ishte më laze këtu shi? Ta shka guzu me thonë si ishte keqëfart, por thëtë, javjop dinin, fen, e si javjop drinin. Edhe kanë kuptu si
Zvon më shkuat, insistë të kokusë shetë.